Vllaznia në basketbol për femra është eliminuar në çerekfinale të Kupës së Shqipërisë. Vajzat shkodrane humbën 66-71 ndaj Partizanit në ndeshjen luajtur në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi. Në këtë përballje, tre basketbolistët e Vllaznisë, Dasha, Mustafa dhe Kolumbi, dolën nga loja me nga 5 gabime personale, gjë e cila ndikoi në rezultatin përfundimtar. Trajneri i Vllaznisë, Bled Argjeçaj, u detyrua që të aktivizojë vajza krejt të reja, ndërsa Partizani e shfrytëzoi duke siguruar kualifikimin. Në radhët e Vllaznisë, pretendimet për gjykim të një anshëm janë të shumë. Nga në tjetër, trajneria Partizanit Ledina Koçi thot se tashme pretendon edhe kalimin finale të Kupës së Shqipërisë. Me thënë drejtën e kënaqur, sepse ato vinin nga një humbje me jo të mirë në gjatë kampionatit, këtu në Shkodër, dhe ishte pak edhe për moral, për të ngritur moralin ekipit me fitoren e sotme, kështu që dhe pse jo, edhe për të shku në finale të Kupës për ne është gjithë shumë e mirë, sepse është ekip që promovohet mbas kaq vitesh. Shikot, gjë luftuar synohet. Ne futemi për luftë. Për luftë mirë sportive. Trajneri Koçi vlerëson skuadrën e Vllaznisë. Ekipi mirë, me vajza treja. Më pëlqen sepse janë është si ne, dhe ishte akoma më mirë po të kishte gjithë shqiptarët sipas jon. Shumë mirë që promovojnë vajzat e reja dhe i kam miq edhe më pëlqen. Ju uroj shumë suksese. Vllaznia kishte objektiv kualifikimin paktën deri në gjysmëfinale, por nuk e arriti përballë Partizanit në një ndeshje të shumë diskutuar për sa i përket arbitrimit.